Në Kosovë të martën filloi vaksinimi në shkallë të gjerë kundër COVID-19 pas marrjes së dozave të para të vaksinës AstraZeneca nga programi COVAX. Sipas planit të hartuar nga qeveria, të parët do të vaksinohen punonjësit shëndetësorë dhe pastaj personat me moshën 80 vjeçare, si dhe ata me sëmundje kronike më të rënda. Autoritetet thanë se gjatë së martës pritet të vaksinohen afër 1000 persona. Kosova mori të dielën 24.000 dozat e para të vaksinave në kuadër të programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, nga 100.000 doza që janë premtuar Kosovës. Zyrtarët të UNICEF-it në Kosovë thanë se pjesa tjetër prej mbi 76.000 dozave pritet të mbërrin deri në muajin maj. Ne jemi duke punuar ngushtë për të quar përpara këtë proces dhe për të marrë 100.000 dozat e zotuara, thash shefi i UNICEF-it në Kosovë, Murat Shahin. Vaksinimi që po bëhet aktualisht vetëm në Prishtinë, gjatë ditëve të ardhme pritet të fillojë edhe në qendra tjera të Kosovës. Kosova shënoi edhe sot një ditë me numër të lartë të personave që humbën jetën nga COVID-19 dhe të atyre që janë prekur nga kjo sëmundje. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi se 14 veta kanë humbur jetën gjatë 24 orëve, ndërsa janë konfirmuar 752 raste të reja të prekurve nga koronavirusi. Rastet e fundit e quan në afër 90.000 numrin e përgjithshëm të prekurve dhe në 1858 numrin e atyre që kanë humbur jetën nga COVID-19. Drejtori i Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, Valbon Krasniqi, tha se spitalet po përballen me një situatë të rëndë për shkak të rritjes së numrit të infektuarve. Sot kemi mbi 900 pacientë që janë të shtrirë nëpër të gjitha klinikat e QKK-s dhe në spitalet e përgjithshme, prej tyre 37 janë në gjendje kritike duke u trajtuar në raportet e kujdesit intensiv dhe kemi rreth 700 pacientë që janë duke marrur oksigjenoterapi të vazhdueshme. Kosova është vendi i fundit në rajon që filloi vaksinimin e qytetarëve. Deri tani ajo nuk ka arritur ndonjë marrëveshje me prodhuesit të vaksinave, ndërsa autoritetet kanë hedhur poshtë mundësi që të marrin vaksinën nga Rusia dhe Kina. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shimo, Prishtinë.